Grindja me amerikanët i dëmton interesat e Kosovës, thotë një intervistë Daniel Fried, ish-ndihmës i sekretarit amerikan të shtetit. Sipas tij, SHBA-ja nuk ka qenë kurrë kaq e zemëruar me qeverinë e Kosovës dhe një gjë e tillë është mjaft shqetësuese. Kryeministri Albin Kurti dhe ekipi i tij e kanë marrë në mbështetjen amerikane si të mirëqen. Ata kanë abuzuar me besimin amerikan në atë mënyrë që do të jetë vështirë që ta rregullojnë atë. Reagimi vjen pas kritikave të ashpra që bëri dërguari i posaçëm i SHBA-së për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, në adresë të Kurtit, e cila e fajsoi për mungesë bashkëpunimi në shtensionimin e situatës në veri të Kosovës.